Nad grada! Përshëndetje, po ndiqni Virtual Wars me mua Jeta Kasemi. Le të shohim së bashku reagimet e fundit në rrjetet sociale në lidhje me ngjarjet kryesore të ditës, siç edhe kemi raportuar edicion pas edicioni me kolegen Linda Karadaku në Shkup nga samiti i liderëve të Ballkanit Perëndimor në takime liderëve të Bashkimit Evropian, gjithashtu vendimin e sekretarit të Shtetit Amerikan James O'Brien, ku po flitën në fakt për rritjen ekonomike të rajonit dhe jo vetëm. Ka pasur deklarata të njëpasnjëshme, të cilat i kemi transmetuar në kohë të drejtë për drejtë, por së bashku do të flasim pikërisht për ato reagime të cilat vijnë në rrjetet sociale në lidhje me këtë ngjarje të rëndësishëm për rajonin, për Ballkanin Perëndimor. Ka qenë në fakt një drekë jo formale organizuar nga kryeministri i Maqedonisë së Veriut, aty ku po mbahet edhe ky samit, Kovacevski, i cili ka ftuar të gjithë liderët e Ballkanit Perëndimor së bashku me përfaqësues nga Bashkimi Evropian dhe ndihmën e sekretarit të Shtetit Amerikan James O'Brien. Në këtë darkë jo formale ishin pjesë të gjithë së bashku, ku kanë ndarë në fakt edhe informacione nëpërmjet postimeve dhe fotoalbume të ndryshme. Kryeministri Edi Rama ka shpërndar këtë foto, ku e shohim në fakt në pranitë homologut të tij, kryeministit të Kosovës Albin Kurti, ku të gjithë së bashku janë duke biseduar, biseda të ngrohta mes njëri tjetrit dhe duke buzëqeshur. Rikujtojmë në fakt se këto postime në rrjetet sociale, nga këto darka formale apo jo formale, janë gjithmonë edhe pikë referencë për të parë edhe informacionet e fundit, të cilat vijnë, detajet e fundit, të cilat vijnë nga këto takime të rëndësishme. Dhe duhet të specifikojmë që në samitet e tilla me rëndësi të posaçme janë ekstra të kujdesshëm. Prandaj është vënë në rrjetet sociale në postimin e kryeministrit Albin Kurti një lloj mungese reciprociteti të fotografive kundrejt homologut të tij, kryeministit Shqipërisë Edi Rama. Shohim se në fotoalbumin e tij Albin Kurti ka postuar foto me Kovacevski, me persona të tjerë të rëndësishëm të rajonit, por jo vetëm, por një foto me kryeministrin Edi Rama nuk e ka shpërndar prezenca e tij, ishte vetëm në një fotografi familjare jo formale, ku gjithashtu është bënë re dhe prezenca e presidencës Serbisë Aleksandar Vučić, gjithashtu i ftuar në këtë samit në cilën po diskutohet edhe zhvillimi ekonomik i rajonit. E në fakt, pikpyetjet janë të tilla. Përse është bërë ky veprim i Albin Kurtit? Rithekësojmë edhe njëherë se në fakt këto postime shihen me të shumë detaje. Ka dashur të shpërndaj një mesazh, ka dashur të lë një mesazh, pse kjo lëvizje, ku në fakt kryeministri Edi Rama nuk e ka fshehur bisedën e ngrohtë me të dhe i ka shpërndar fotot e kësaj bisede. Zhvillimet fundit të cilat kanë si protagonist ish kryeministrin Sali Berisha, SPAK ka refuzuar kërkesën e avokatëve të tij mbrojtës për të lejuar ish kryeministrin që të paraqitet në seancat e ardhshme parlamentare, për pasojë kanë ankimuar në fakt edhe këtë vendim në gjykatën e posaçme. Ndërkohë, ditën e sotme këtë të hënë, shohim se si ish kryeministri Berisha është duke bërë ecë jake në tarracën e pallatit në godinën ku ai jeton, në rrugën Mustafa Matohiti, duke se është bërë atë ecë jake, është duke bërë atë xhiron ditore në mënyrë që të edhe lehtësoj trupin, ndoshta të shëngrihet, dhe i duket i përhumbur në mendime teksa kryen këtë aktivitet fizik të tij. I përhumbur në mendime në fakt, por rikujtojmë se një ditën e diel 21 janar në fakt mundet ta ketë vendosur në mendime të thella për ndëgjegjen e tij, por gjithashtu edhe me 23 janar, ditën e martë, ish kryeministri Sali Berisha do të paraqitet në SPAK për të marrë në pyetje. Ka qenë SPAK që ka thirrur për ta marrë në pyetje Sali Berishën në lidhje me hetimin për korrupsion pasiv në lidhje me privatizimin e ish kompleksit sportiv Partizani. Kjo video në fakt është përndarë dhe në rrjetet sociale. Patjetër, teksa e shohim zotin Berisha në këtë aktivitet, ndoshta të vetmin të tij ditor, teksa po vijon edhe të hetohet në masën e sigurisë arrest në shtëpi. Për të parë disa nga lajmet kryesore që kanë ngritur edhe shumë polemika dhe diskutime në rrjetet sociale, në rang ndërkombëtar do të shkojmë në Gjermani, ku fundjavën që la pas janë organizuar protesta dhe mitingje masive në qytete të mëdha të Gjermanisë, si në Berlin, në Munich, në Frankfurt, në Hamburg. Këto janë pamje që janë shpërndarë në rrjetet sociale dhe pikërisht edhe këto grumbullive masive vinë si pasojë e një lajmi që është bërë i ditur pikërisht në këtë janar të këtij viti në lidhje me një investigim nga grupi investigativ korektiv, i cili zbuloi se antarët e partisë ekstremiste të djathtë Alternativa për Gjermaninë janë takuar në nëntor me një grup ekstremistësh për të diskutuar për dëbimin e emigrantëve dhe qytetarëve të paasimiluar. Ndërkohë që sipas edhe këtij artikulli dhe investigimi të publikuar në mediat gjermane, të pranishëm kishin qenë dhe antarët e Unionit Kristian Demokrat,
partia kryesore opozitare. Pjesëmarrësit në takim kishin diskutuar për riemigrimin, një term që përdoret shpesh në qarqet ekstremiste të djathta, si eufemizëm për dëbimin e emigrantëve dhe pakicave, përfshirë ata që kanë marrë në shtetësinë gjermane. Partia ekstremit të djathtë Alternativa për Gjermaninë konfirmoi praninë e saj në takim, por tha se propozimet e saj për emigracionin, të cilat ishin pjesë e manifestit të fundit zgjedhor, nuk përfshin shtetas që kanë marrë në shtetësinë gjermane. Kjo nuk ka mjaftuar, qytetarët gjerman dhe jo vetëm, e ndoshta edhe emigrant, kanë dalë në rrugët e qyteteve kryesore, duke bërë edhe thirrje dhe me parrudhat ndalojnë fashizmin. Teksa përgjatë ditës shfaqeshin këto pamje në qytetet e Gjermanisë, në Berlin gjatë natës e shfaqur një meteorit i cili ka ndezur dhe qiellin e natës në Gjermaninë lindore. Sipas NASA-s, bëhet fjalë për një meteorit të vogël, i cili do të shpërbëhet si një top zjarri padëmshëm në perëndim të Berlinit. Këto janë pamjet që janë publikuar dhe në rrjetet sociale. Kryeministri i Indis, Narendra Modi, ka inauguruar një tempull hindu në një qytet të Indis. Tempulli zëvendëson një xhami të shekullit të 16 të rrafshuar nga turmat hindu në vitin 1992. Mira të ftuar, duke përfshirë dhe yje të Bollywoodit dhe lojtarë të kriketit, morën pjesë në këtë ngjarje inaugurimi, ndërkohë që shumica e opozitës e bojkotoi një vendim të tillë, duke thënë se Modi po e përdor atë për përfitime politike. Zgjedhjet e përgjithshme pritet të mbahen në Indi në muajt e ardhshëm dhe rivalët politik të Modit thanë se partia qeverisëse do të kërkojë vota në emër të tempullit në një vend ku 80% e popullsisë janë hindu. Kritikët kanë akuzuar gjithashtu qeverinë se e ka tepruar me atë që në thelb është një fest fetare në një vend që sipas kushtetutës është laike. Tempulli është ndërtuar me një kosto prej 117 milion dollarësh dhe është financuar nga donacionet private. Ceremonia, e cila u transmetua drejt për drejt në televizion, tregoi Modin duke kryer rituale fetare brenda edhe tempullit së bashku me priftërinjtë. Autoritetet thonë se presin më shumë se 150 mijë vizitorë në ditë pasi tempulli të jetë plotësisht gati. Rafa, afër kufirit me Egjiptin, është bërë shtëpia e një numri 8 mall njerëzish që në fakt largohen nga sulmet dhe nga konflikti mes Izraelit dhe grupit militant Hamas në Gaza. Megjithatë, ka edhe momente gëzimi, të cilat regjistrojnë pikërisht në kampet e këtyre personave që kërkojnë paqen, vetëm shumë pak në largësi me Gazën ku po zhvillohet edhe lufta. Ky çift të rinj që mblodhen të afërmit e tyre në kamp dhe celebruan dashurinë e tyre me martesë. Donse përgatitjet e zakonshme për dasmën nuk ishin të mundshme dhe ceremonitë tradicionale nuk ishin të realizueshme, ata ja dolën që të merrnin disa rroba, donse të pakta. Nusja e veshur me një fustan palestinez të stilit tradicional dhe kuror lulesh u bashkua me dhëndrinë dhe të ftuarit për të kërcyer. Këtën tuan të realizoni në disa nga këto rituale tradicionale të martesës. Presidenti Filipinez po akuzohet nga Filipinasi sepse se është duke shpërdoruar parate taksa paguesve si pasojë dhe veprimtarisë së tij të fundit. Ai vendosi që të merrte helikopterin për të shkuar drejt stadiumit ku do të mbahej një koncert i grupit të njohur Coldplay. Ka mjaftuar kjo për të ngritur në fakt kritika të shumta në rrjetet sociale dhe jo vetëm kundrejt presidentit, i cili si pasojë e trafikut zgjodhi një rrugë më të shkurtër për të mbërritur në destinacion së bashku me bashortën e tij dhe me djalin e tyre. To janë fotot të cilat janë shpërndar në rrjetet sociale nga bashkëshortja e presidentit Filipinez, ndërkohë që është shpërndar në rrjetet sociale edhe një njoftim nga zyra e presidencës, të cilët shprehin se arsyeja e përdorimit të helikopterit vjen si pasojë e shtesës së sigurisë dhe një kërcënimi potencial që në fakt ishte kundrejt presidentit si pasojë e kaosit dhe shumë njerëzve në rrugë. Ai është akuzuar për shpërdorim të parave të taksapaguesve. Rikuptojmë se trafiku në Manila është i jashtëzakonshëm çdo ditë, rreth 40.000 individ po prisnin që të ndiqnin me padurim koncertin, duke shkaktuar bllokime të trafikut, ndërkohë që ka qenë aktivistë të cilët e kanë cilësuar si një fyerje të rëndë për miliona filipinës.
ne jemi duke përballuar një krizë dëshpëruese të transportit masiv që ka shkaktuar trafik të tmerrshëm për njerëzit e zakonshëm. Në kohë 6 faqes, ka qenë vokalisti i grupit Coldplay, Chris Martin, i cili bërë shaka për trafiku në Manila dhe falëndëroi audiencën në fakt për përpjekjet e tyre. Ne kemi parë trafik, kemi uthuar në gjithë botën, por mendoj se vendi juaj është vendi me trafiku më të madh në botë. Faleminderit që bët përpjekje, të gjitha të përpjekje për të qenë këtu në koncertin ton, shprehu Chris Martin në fjalën e tij në stadium. Është shumë interesante në fakt se si të panjohurit shpeshherë na vinë në ndihmë dhe e tregoj mirësinë e tyre pa asë një lloj interesi. Thjesht pikërisht për treguar se ne jemi njerëz, sa i botë do duhet të japim një ndihmë njëri tjetrit. Një çift me fëmijën e tyre 5 muajshë me foshnjën fluturonin për herë të parë të tre. Ishte fluturimi i parë i foshnjës. Dhe patjetër që në mendjen e tyre qëndronte problematika si do ja dalim përgjatë këtij fluturimi disa orësh, pasi fëmia mund të qajë dhe mund të bëjë zhurmë, mund të shkaktoj problematika për pasagjerët e tjerë. Kujtojmë se prezenca e fëmijëve dhe foshnjëve shpesh bëhet problematike për pasagjerët të cilët kërkojnë qetësi në fluturimin e tyre. Por ka qenë zonja pasagjerja në karrikën ngjitur, e cila ishte duke thurur me grep. Dhe në këtë moment vuri re edhe interesin dhe kuriozitetin e foshnjës, që po e shihte dhe vendosi në fakt që të bënte të thurte diçka për të. E kështu thuri këtë kapuç, duke e bërë dhurat, dhe gjithë kjo histori është bërë virale në rrjetet sociale, te jetë e këndshme, shohim edhe imazhet, të cilat vijnë nga përgjatë këtij fluturimi. Ngjarja ka ndodhur në datë 6 janar, një fluturim drejt Newark, që për prindrit mendoj se do të ishte tetë vështirë, por në fakt dolën prej atij avioni të pashqetësuar për kundërzi me një mikesh të re dhe tetë të lumtur. Për ta përmbyllur, do të shohim disa imazhe fituese të konkursit të fotografit udhëtar të vitit. Janë imazhe të cilat të lejnë pa fjalë nga të katërta anët e globit, tregojnë momente të ndryshme, njerëz të ndryshëm në aktivitetet e tyre dhe vijnë pikërisht nga fotografët të cilët i kanë shkrepur këto përgjatë udhëtimeve në vende të ndryshme të botës. Në kohë që pikërisht nga persona që e kanë dhënë edhe çmimet, është konsideruar si një elegancë dhe delikatesë fotografie. Fotografët ja kanë dalë të kapin pikërisht këto detaje, elegancën dhe delikatesën. Fotograf amator dhe profesionist nga më shumë se 150 vende të botës paraqiten më shumë se 20.000 imazhe në konkurs, dhe këto janë 8 fituesat. Përfundojmë këtu Virtual World, si rikujtoj se mund na gjeni në rrjetet tona sociale, Facebook, Instagram, YouTube me emrin ABC News Albania. Ju ftoj klikoni në webpaqen abcnews.al të na ndiqni edhe në radio në frekuencën 105 FM. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkëmirëpafshim. Jepëreshë, pa dëshirushëm, nën grada!